pas Lulzim Bashës që nuk miratoi prishjen e piramidës, edhe Ferdinand Xhaferaj del kundër kryeministrit Berisha. Synimi i tij për të marrë drejtimin e Bashkisë së Durrësit e ka pozicionuar kundër nismës së qeverisë, ku Xhaferaj bënte pjesë për ndërtimin e tecit me qymyr në Porto Romano. Qofse do të ketë tentativa për të ndërtuar tec me qymyr në Durrës, unë do t'jap dorëheqjen nga mandati i kryetarit të bashkisë, që do të thotë teci me qymyr nuk do ndërtohet. Reagimi kandidatit demokrat ka ardhur pas një ftese të bërë nga rivali Ivan Gjushdako, ku ky i fundit së bashku me qytetarë kanë firmosur një peticion kundër tecit në qytetin bregdetar. Sipas kryetarit aktual dhe kandidatit socialist, kjo vepër do të ishte një masakër për turizmin. Unë i bëj thirrje qytetarëve të Durrësit, majt dhe të djathtë, edhe zotit Xhaferit, sepse ai dhe të gjithë do të mbrojnë qytetin, do të mbrojnë fëmijët tan nga kjo katastrofe e madhe. 3 vjet më parë Këshilli i Rregullimit të Territorit në qarkun e Durrësit miratoi masterplanin për zonën industriale të Porto Romanos, ku pjesë e këtij është edhe teci. Sipas projektit, parku energjetik do të shtrihet 6 kilometra në veri të Durrësit, përgjatë bregdetit nga kodra e Porto Romanos në kodrën e Palit. Për këtë nismë të mazhorancës të kundërshtuar nga qytetarë dhe pushteti vendor, fjalën e fundit pritet ta thotë Këshilli i Rregullimit të Territorit të Republikës.